Nuk është vendimi qeverisë që mos paguhen pagesat, por është diçka tjetër shtyrë në obligimet e gjitha kompanive ndërmore publike për shlyerjen e disa obligime që kemi, kurse fatuar gjithë ata që kanë mundësi. Sa është bërë në keq kuptim nga qytetarët e disa individ, por megjithatë nuk është liruar askush që mos të paguajë faturat dhe i bëjmë thirrje gjithë ata që kanë mundësi. Mos të lënë të akumulohen dhe të bëjnë kryen pagesat me kohë. Megjithatë, a do të ketë shkyçje ty aty që nuk paguajnë faturat deri në 30 prill siç është shprehur qeveria e Kosovës me vendimet e tyre që në këtë situatë emergjente pagesa e faturave por edhe kredive ato shkyhet deri në 30 prill. Jo, asese në këtë rast, asese nuk do ndodhë asë në shkyshe për gjitha ta kozmatorët që të kanë obligime, nuk do të këtë shkyshe në këtë statë.